qka përmban dokumente që LSDM-ja i adurzoi bëdis, a u plotësuan kërkesat e shqiptarëve. Tri parti shqiptare kur do t'i përgjigjen socialdemokratëve? Sa ko ka mbetur para formimit të qeverisë? Koalicioni i tashëm a vlen edhe për zgjedhjet komunale? Në studio sonte, Rafiz Aliti, Ismet Ramadani, Alajdin Demiri dhe Qashit Bakiu. Shihemi sonte në Klik Plus në ora 21:30.